Melanoma, një nga llojet më të rrezikshme të kancerit të lëkurës, po prek moshat e reja. Dermatologja Migena Vargu tregon se kjo sëmundje nuk shkaktohet vetëm nga ekspozimi në diell, por edhe nga solaret. Një ekspozim i pakujdesshëm në diell që në moshë fëminore bën që në një moshë më adulte të ketë tendencë pastaj që të shfaqen nishane të rrezikshme deri dhe në melanom. Dhe jo më kot melanoma vjet re tani edhe në mosha shumë të reja që nuk kanë qenë zakonshme më parë. Edhe në mosha 20-30 vjeçare kemi pas raste me melanom. Shkak bëhen në fakt jo vetëm ekspozimi në diell, por edhe përdorimi i solarëve, që është bërë pak e modës tani, që njerëzit duan të jenë të nxirët e gjatë dimrit dhe i përdorin pa mas, pa kriter dhe më pas pasoja duken në kohë. Kujdesi ndaj lëkurës ditëve kur rrezet e diellit janë më të forta, duke mos neglizhuar nishanet, është nga këshillat më të forta që ofrojnë mjekët. Një individ që ka tendencë, qoftë edhe familjare, se janë dhe pak gjenetike shfaqja e nishaneve, duhet që në fillim të sezonit të verës të kontrollojë nishanet e veta dhe më pas në përfundim të ekspozimit 3-4 mujor që zgjat, po themi ekspozimin në diell, përsëri të kontrollojë tek një mjek dermatolog. Në rast se shikon një ndryshim të nishanit, një smadhim të madhësisë, një ndryshim të formës së nishanit, nga një formë rregullt simetrike të fillojë të bëhet e çrregullt, patjetër duhet të drejtohen tek mjekët. Dermatologja jep edhe disa këshilla për të ruajtur lëkurën gjatë sezonit veror. Të shmangin qëndrimin në diell në orare shumë të zgjatura dhe të evitojnë qëndrimin nga ora 11 deri në orën 4-5. Pa tjetër, kush ekspozohet në diell, duhet të përdori dhe kremin e diellit, sidomos gjatë ekspozimit në plazhe, në pishina. Është mirë që të lyhet trupi gjysëmore para ekspozimit në diell. Të rigjenerohet ose të ripërsëritet lëria çdo 2 orë. Muajt prill dhe maj përshkruhen nga ekspertët si periudha me risk të shtuar për problemet e lëkurës.